Zona turistike Shëngjinit ishte e gjallëruar këtë të diel, të shumt kanë qenë qytetarët të cilët të favorizuar nga moti ngrohtë dhe me diel, I kanë kaluar orët e lirisë pranë bregdetit. Shumica prej tyre leviznin përgjatë shëtitores, por nuk mungonin dhe ata që ishin ulur në rër, duke bërë plazhe dhe pse një gjë e tillë është ndaluar, edhe në qytetin e Lezhës ka patur prezencë të shtuar qytetarësh gjatë ditës së sotme. Krahas kategorive që e kishin të lejuar liri daljen, janë para dhe persona që e kanë thyer karantinën. Policia është munduar t'i këshilloj që të shkojnë në banesat e tyre, por nuk kanë munguar dhe masat ndëshkimore ndaj me të pabindurve.